janë që ai është dhe në vështirësi. Dhe para agresionit, para sulmit të Hamasit kishte një super reagim qytetar pa kundër. Netanyahu e ka qartë, që ka vetëm një gur në dorë për të vazhduar dhe për të projektuar pushtetin e tij. Të vazhdoj të servir izraelitëve, si themi, triumf dhe fitore, qofshin të vërteta, qofshin imaginare që ai të vazhdoj të servir atyre rrezikun e madh të armiqve të tij në rajon, pra unë jam vazhdimisht i kërcënuar nga Irani, ne tha dje kur doli në njoftimin e tij të armë pushimit, Netanyahu tha që ne do të vazhdojmë të luftojmë përsa kohë ekziston rreziku nuklear. Do të bëjmë gjithçka duhet dhe gjithçka është e mundur dhe e pamundur që ne ta ndalojmë programin për thamorët e Iranit dhe do të vazhdojmë luftën dhe betejën tonë, thot Netanyahu, deri në momentin kur do të zhduken ato që quhen kërcënimet vërteta dhe reale për Izraelin që konsiderohet, pra Irani, aleatët dhe aleatët e tjerë dhe lojtarët e tjerë proksit Iranit në lindjen e mesme, për rjedhoj Bibi Netanyahu vendosi që t'i japë një dhurat presidentit Joe Biden, të bëj gati rrugën. Pse t'i japë të dhurat Bidenit? Kishte nevojë t'i japë të këtë dhurat Bidenit, sepse... Duket, do më dhenë, është projektuar gjithmonë si... Po, është projektuar si miku i Trumpit, por Benjamin Netanyahu e ka të qartë që Trumpi, edhe pse është nuk e pranon një, do më thënë. Shumë e vështirë t'i thush. Dhe pavarësisht se Donald Trump është, si ta themi, nga mbështetësit e rrymës politike, apo të djathtës në Izrael, apo të vetë Bibi Netanyahu's dhe ideologjisë të ti, Donald Trump i sot nuk është më Donald Trump i 2016-ës, e para. E dyta, Donald Trump nuk e haron Bibi Netanyahu's momentin kur Bibi e shiti mikun e ti Trump. Tre, që është shumë e rëndësishme, Netanyahu e ka të qartë atë që ne folëm në fillim të bisedës, që Amerika pas perdeve është e para. Është bardhë, është e para, dhe e ka të qartë shumë mirë që në qoftë se vjen Donald Trump, do t'i duhet të ketë ca karta, në dorë, mbi të cilat të negocioj edhe të ardhmen e ti politike, por edhe të ardhmen e rajonit. Pa të tilla karta. Edhe të ardhmen e ti juridike. Jo vetëm politike. Ardhmja e tij politike është e drejtë për së drejti, e lidhur me të ardhmen e tij gjyqësore, pra, sepse ai prandaj po kapet kaq fort pas politikës, sepse e pret gjykata. Dhe së fundmi se jam në fund për ta mbyllur, marrëveshjet Abrahams duket se rikthehen në tryez me Donald Trump, do të nisim aty, tha Michael Waltz, aty ku e lam 4 vjet më parë. Çfarë do të sillnin këto? Një qetësim, një kështu apo një qetësim para një fortune tjetër siç ndodhi? Atëherë duhet kemi parasysh këtë gjë. Marrëveshjet Abrahams apo ato që quhet marrëveshja e shekullit përfshin një plan ambicioz amerikan për të vendosur paqe dhe për stabilizuar marrëveshje. Pa, vetëm e kujtuar pak, ishte marrëveshja e Izraelit me Emiratet e Bashkuara Arabe. Shikoni çfarë ka ndodhur, nuk kemi shumë kohë. Para dy ditësh, është vrarë një prift, një rabin Izraelit në Emiratet e Bashkuara Arabe. Dhe ky është një sulm i organizuar pa diskutim nga shërbime, kundër të tjera, flitet që janë uzbek, flitet që janë, nuk i kanë gjetur akoma. Kundër një marrëveshje, kundër një bashkëpunimi. Dhe sepse vrasja një rabini që është takuar me Netanyahu 2 ditë para se të vritet në Emiratet Arabe dhe pa u zbuluar ende çfarë sigurie ka Dubai dhe Abu Dhabi. Dhe pa u zbuluar ende tregon që atje ka lojtar që do t'i paraprin planit Abrahams të Donald Trumpit apo planit të marveshës shekullit. Me Arabin Saudite, u folë që do kishte një marveshje për para se të sulmonte Hamasi, dhe madje pati dhe nga ata që thanë që ky sulm erdhi pikrisht për të penguar një marveshje të tillë. Pa marveshje me Arabin Saudite, me Egjiptin, Iranin nuk ka stabilitet në lindjen e mesme. Tashmë Iranin do meren veç me një paket veç, ndërsa Arabia Saudite dhe vëndet e gjirit dhe Egjipti do të meren veç. Çfarë është për të kuptuar?
nuk ka për të shkuar dot Esmeralda për para. As një dëshirë, as një plan, as një mundësi, as një sa do ambicioze të jetë, sa do e pastër të jetë, e kanë thënë edhe Sauditët, edhe Egjipti, edhe vëndet e gjirit, Katari, Kuvajti, Bahreni, edhe Irani, edhe Turqia, gjithë lojtarët pra që janë. Pavarësisht se mund të kenë agenda të ndryshme në momente caktuara, nuk ka zgjidhje në lindjen e mesme pa një paket të qartë zgjidhje për konfliktin izraelito-palestinez. Ka zgjidhje me dy shtete apo jo? Ky është thelbi dhe gjithçka tjetër nuk e ofron dot askush. As princi i kurorës në Arabi Saudite, Mohammed bin Salmani, me gjithë pushtetin që ka, as Irani, as Egjipti, as Erdogani, as kërkush, nuk mundet të ndihmoj Donald Trump me të gjitha ambicjet që i mund të ketë, nuk ka paqë në lindjen e mesme pas zgjidhjes të çështjes palestineze. Është çështje e vdekur kjo. A mund të gënjejmë ne veten sa duash, do bëjmë paqe i javë, dy javë, 6 muaj, 2 vjet, 20 vjet, formës do ketë... Në qoftë se nuk thahet infekcioni, do të kemi nesër prapë infekcion, do të kemi luftë. Pra, unë shpresoj që Donald Trump, me ambicjet që ka ardhur, do shohim si do të shkoj konflikti në Ukrajinë, sepse ka shumë lidhje, është në... ka kaluar vijat e kuqe konflikti, po ndizet, Mark Rutte ka bërë gjiron e ti në përbot, të shohim si do të shkoj konflikti atje, atë shohim atë do të vi, kur do të vi, si do të vi Donald Trump me 20 janarë, dhe të shohim çfarë planesh ka ai. Por ama, mesazhi i parë, edhe i Mike Walls, që është mesazhi Trumpit, praktikisht është që nuk do të jetë aq i butë saq shumë kush e mendoj me Rusinë. Ndaj dhe Benjamin Netanyahu e ka të qartë, ndaj dhe Vladimir Putini e ka të qartë, ndaj dhe Putini po kujdeset mos t'i jap shumë kredite Trumpit para se ai të vi, sepse e di që Trumpi që ka ardhë nuk është Trumpi i vetëm i 2016-ës, është Trumpi i shtetit të madhë Amerikanë dhe i superstrukturave të cilat po koordinojnë të ardhmen e planetit dhe të ardhmen e leadershipit planetit. Do t'jetë më shëbaja, apo nuk do t'jetë dhe do t'zihemi republikanë me demokratë. Ky është thelbi. Falenderoj shumë. Falenderoj shumë.